kur mos të bëm përshtype që ka thuj tjetër. Kur, mu na u më liru për kësaj. A, tha, flasin kështët, a, thujem kështët, mos e mërme me ta. Kërit që ka duhesh më marrë është pëqyr, a e ta që ka për e bën, a është urësia e kërkuar për teje që e që i t'i u bëpë. Qa është urësia? Me bo ato që ka duhet, me bo ato që ka duhet, në mënyrën që duhet, në kohën që duhet. Ti që tu pëqyrë, që tu të rria veç e ki, ato që e tu e bo, a e tu e bo në kohën që duhet, edhe e tu e bo në mënyrën që duhet. Për shambull, dikush e ka, që shambull konkret, e ka babën armik i islamit, Allah në arrujt e shpija, i dhe cëtën islamit. Edhe ti e që, për shambull, me fal, akshamin halasit e rrav, të shpija. Po, që pëdën, së e akshamin, së e di, a i së falë armik, po të din që i akshamin, e ku për në ditë, së më së falë. Unë e ku më falë, për në ditë, sa e falë akshamin, vakti këndi, sa në. Që kështu plot mos i mëmbon kë arabta. Jo do të kshura, nëse ai të ka thonë sërt vakti, ose më rëndësia çka ka thonë. Ose kush e ka thonë? Më rëndësia është me kshur. A është për nimen që nuk ka vakti apo ti kshure pastaj me tuja? Ai ka mundësi të kushina kështu më sa vakti. Apo por që shëroti ka një vakti, ka një vakti. Sikur sa atë që e bëjmë, a e bëjmë atë që duhet, a e bëjmë në mënyrën që duhet, dhe e bëjmë në kohën që duhet. Që këtu me më përshypje? Gjdo kritik në dajneve, që na e qetë në shesh, në një defekt në këtu e tri dek, ja shojmë harë në lofë, alhamdulillah, nështë e nakon ato që nështë e nakon duke e bërë atë që duhet, por jo në kohën që duhet. E dikush se ka gale urcin, po i ka pengua e që po e bëjmë na, apo edhe duke e rishiku na ka nënë, po, për shë, s'ka kohën që duhet, jo për shkak të presionit, po pse, këtë se këna pasë parasysh, dhe jena përmirësu, e këna pohojrë në lavë. Alhamdulillah. Këtë punë se këna me inatë. Këtë punë e këna me vlera. Dhe këtë punë e këna me synimet e caktuar që Allah ne ka përcaktuar me realizunit në kësaj bote. Që kështu muslimoni e regullon vetë në tjene. E se ko këtë punë, thashtë si kurse, andaj edhe vetë, pejgamberi sa sëlem, për shambull, e dhe një aditin në muzetin i ma Mahmedit. Kanë arë që i fot, i kanë ndonë një sa për asabë. Ju po na thonë neve shirk, shirk, shirk. Po edhe ju bëni shirk. Ju po na thonë neve, ju po bëni shirk, pse e keni ngrit Uzerin në pozitë me Allahun. Po edhe e keni bërë shirk me Muhammedin. Jahuditi ka thonë musliman, në Medinë. I ka thonë disa pasapë, e qka bojmë në kështu? Ka thonë, ju thoni, Masha Allah vë Muhammed. Ju kumni të thonë, qka dënë Allah dhe Muhammedin. Qështu ju kumni të thonë juve? A që kjo është një sina që bojmë? Atër i shkujnë ka thonë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, qështu e pa thonë? Ka thonë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, e ka thonë të vërtetë. Unë prej moti e kam dëgju këtë qëllë për juve, ka në transmitim, u lakin, ka në transmitim, jam tërpru mi ju thonë, kjo tërpru në lumu, në lumu këtë kuptu se ka tërpru hakun, apo. Mi për ka diqin se kam pas, asa për qëllim këtë qështje, apo, dhe ka kërku moment dhe vëllishëm, me u sëqaru, mi duhet që shë kuptu drejt, apo. Andaj, thuni masha Allahu ahde, qka dhe në Allahu veç? E s'ka thonë, këta jahodi për amësënjeve të ujtë, ta e kam prisht të ujtë, e, nësë mirëm ata ku e kam prisht ta. Kritika aty një që ka ardhë, a është me venë, po me venë është, përmise e vetë në vazë. Kur që ma shumë? Së më nëndësi ku që ka thonë? Së më nëndësi e ka me inati aji, a be që ka, mu sështë kam i të rejë mu heqë. E të kumëtu, hisë për me të rejë. Asë më përstu për heqë fare, hisë nuk mire me të heqë. Mirë po, aja që po thuët, a ka po mëzdi me e prodhu, pe anës tem, një veprim i caktum po, po në mirëm e vetën tem, vëllo. Mirëm e vetën tem. Nuk isha mujtë më marë me vetën tem, po mështë kishtë me qeni, për me kemi caktuar për jashtë. Kjo është ketë që kështu e komentojmë ketë. Me dhe marë më stërma u dëpun ka era që ndodhe nga konë, në konflikt, ta, në të aspekt, arme ishte Allahu, ta pa besim ta, dhe mërzu islamin, duhet gjatë, ka dalë, ka dalë. Si bëhet dëpun, din që atë kjeme, meri me, meri dëpun me mesatare, apo meri me dëpun me urësi dhe me të ri. Së ka thonë pejgamber, së këta në armish, të Allah, ta ka mëra pejgamber, ta përnë këtë njëve të uhid, ato që ta ka kalëzuj e ka mirë, po mirë e ka. Dhe që Allah, qaqë. Ato tani ata që kanë prish, është dirë si rrasë, tani u ka thonë në ma tjetër. E po, ato që kanë thonë, na e kemë për obligime e primisur, pe ku do qoftë e ato? Pe ku do qoftë e ato?